Ndonë se disa dhoma ekonomike kundërshtuan krijimin një dhome ekonomike kombëtare, projekt ligje është hedhur për konsultim publik, kreu i dhomës britanike Zenel Hoxha, në emisionin Ekonomia 3D, theksoi se ky projekt ligj është një hap pas nga nisma e 31 viteve më parë. Ardhe konstatoi që drafti për riorganizimin e, ose për organizimin e një dhome të re ekonomike kombëtare, është një kthim mbrapa në raport me atë që nisëm 31 vjet më parë, me progresin që patëm këto institucione në të gjithë territorin e vendit. Por krijimi një dhome ekonomike kombëtare, a do të rrisë bashkëpunimet me diasporën? Bashkëdhjetarët tanë jashtë Shqipërisë, ata që janë në biznes, jetojnë në vende demokratike, jetojnë në lirinë e plotë. Kur nuk do të tregojnë interes për t'ju bashkuar një institucioni amorf, një institucioni që nuk përfaqëson interesat e biznesit. Dhe në këtë aspekt, roli i dhomës ekonomike të Shqipërisë nuk do të ketë asnjë lloj efekti për t'i tërhequr ata. Ndërkohë, qeveria shqiptare ka ndërmarrë një iniciativë për të reformuar biznesin, duke informuar dhe jo ndëshkuar. Sipas ekspertit Mala, nisma të tilla janë ndërmarrë ndër vite. E parë është shumë gjë e këndshme për të qenë që një kategori biznesër të cilat janë të rregull ka shitatimeve, nuk kanë pse të kontrollohen, nuk kanë pse të bezdisen. Pasi kontrollet tatimore janë të bezdisshme dhe janë kohë e humbur për të dyja palët. Pra një biznes i cili është i rregullt formalisht, ai deklaron dhe paguan të gjitha tatimet, s'ka pse të bezdiset me një inspektor që të qëndrojë në biznes, ndoshta edhe me muaj kur janë biznes kontrollet të thelluara, apo qoftë me vizita fiskale të cilat janë stresuese për biznes.